Investimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Sa kemi marrë informatën prej bazës se është një qytetar prej një qytetarit u ka në rrahje dhe që tash jemi në drejtim vendin e ngjarjes, në drejtim në shetit. Në zaket qatë, i ka thonë aty, o lodhe, që ka këthy përgjigjen? I ka thonë në sëmë theja abduve, që ka thonë o të arbuar, për anisha për manim që së thash abduve. I ka hi daja. Qëto? E ka re, kombe, pince, përjute, pret, hidru në kravi që i kanë shënë toka se ka pret. Për le drejt më thonë i thashtë të anë, pëse si rovë? Kesh më marë druhe, të artë të krejtë, që aty e zëteta. A e tha, pëse s'pëm fola, me këne e tha që shbatë fola, ku më nësën në shtatë. Shtatë? Kush është ta? Qëto në gjallë Kushërinje. Që tash shkojmë në drejtim shtëpis, personin cili ka ra, cili ka bo sun fizik. A ki le të rëdim? Po, ka. A mu ishmë në të regu pakës? Për shka. A mu ishmë në të regu që ka donë me këtë dëvishe? Po. Po. Unë jem kënë të kalu rrugës më shkut i pata Gjan Pill. Po. A i kish prej këtu këto dhe shnalë që aty për përshek. Edhe s'kesh të folë me ta. Po. Me të jesë rrugë ta, ku jetë të tha të s'folë ta, ku është ta? Mu më marsha nonën vjen keqë. Po. Gjithë që më ka tek nonën që 4 vjetë. Po. Unë e kam gjelmigje, veç unë s'këm, nuk më kishë bërë dora punë mira. Veç kur marshajti nonën, nuk pata ka. Je keqë. Mira, keni pas diçka ma herët? Kur gja? Hiç kur gja. Ta shemëll sa rrugtare kalon motor, më shon nonën, a është mirë? Mirë. Nuk ka mirë. Flan mirë. Nona më ka tek që 4 vjet, në fal, unë jam një familjar. Mama shon nonën, flejaj. Alfa baza për çali 2. Alfa bazë jemi në drejtim stacionit, kemi marrë viktimën edhe dyshimtin së bashku me ne. Tash kemi me fotografu viktimën dhe mandej kemi me të quajmë deri në spital për shkak të ndime. Shkojmë që tash në spital. Po, edhe në shtëpi po. Ne në aspektin mjekësor i vlerësojmë si vendimet të leta. Alfa bazë, tash kemi përfundu kontrollim viktimës të mjeku në spitalet edhe jemi në drejtim stacionit policor. Pas përfundimit deklaratëve 2 palëve, viktimës edhe dyshimtin, kemi kontaktu prokurorin, edhe rastin kemi cilësu si vendim lehtë trupar.